Jemi live dhe mirë se erdhët në Pagjurum, ju përshëndes të gjithëve, mes ditën e sotme të dashur miq, ne do sillim në fokus tre histori. Do të përqendrohemi në qytetin e Vlorës, Topogradeci dhe Elbasani, tre persona të humbur, tre persona që drejtohen gjatë në studion e emisionit Pagjurum, pasi kanë mbërritur dëshmi dhe foto ekskluzive që ne dyshojmë që mund të jenë pikërisht këta persona që janë trajtuar në redaksin tonë. Do ta nisim me foton e Kasem Kuçuku, dashur miq, 68 vjeçari, nga Vlora, i cili u zhduk në rrethana misterioze dhe të paqarta për familjarët, konkretisht në 17 qershor të këtij viti. Jeni duke parë foton e Kasem Kuçukut, 68 vjeçari, i cili u largua nga shtëpia përpara 5 muajve dhe ka mbritur një informacioni dëshmi shumë e rëndësishme për 67 vjeçarin. Pas pak do e trajtoj dhe me shpresën se mund kemi arritur në gjurmën e tij. Mes ditën e sotme do sillim në fokus historinë e Viktor Petroshit, një 34 vjeçar dashur miq nga Elbasani, i cili u zhduk dhe humbi zhollë kontakti me familjen përpara 16 viteve nga Greqia. Ka qenë konkretisht viti 2006. Në këto 16 vite familjarët nuk kanë mësuar asnjë detaj, asnjë informacion, nuk kanë gjetur asnjë gjurmjete për djalin e tyre që në atë kohë e theksoi ka qenë vetëm 18 vjeç dhe sot i bie jetë plot 34 vjeç. Ka mbritur një foto, dyshojmë dhe shpresojmë që mund të jetë Viktor Petroshi, ku pas pak me mua në studio do të jetë babai i tij. Po mes ditën e sotme do të sjell në fokus historinë e Andi Kuomollarit, një 32 vjeçar dashumish nga Pogradeci, i cili humbi kontaktet me familje në vitin 2018 nga Londra. Jeni duke parë foton e ti, kanë kaluar disa vite, nëna dhe babai nuk kanë informacion, vetëm pas pak do t'japim lajmet mira edhe për Andi Kuomollarin. Por e nis emisionin me 68 vjeçarin nga Vlora, Kasem Kuçuku. Kemi përgatitur një material për ta kuptuar qartë historinë se si është larguar nga shtëpia, çfarë dyshojnë familjar dhe rikthehemi shumë shpejt në studio. Gjashtëdhjetë e tetë vjeçari Kasem Kuçuko rezulton i zhdukur për familjarët që prej datës 17 qershor të këtij viti, me origjinë nga Skrapari, ai humbi gjurmët nga qyteti i Vlorës, ku banonte bashkë me familjen e tij. Ai doli nga banesa rreth orës 10 të paradites duke vënë në dieni djalin se do të dilte për shëtitje bashkë me qenin. Ndërsa e ndoqi me sy deri në fund të rrugës, Kasimi zhduket nga syt mespërmes rrugës së ngushtë në lagjen 24 maj në qytetin bregdetar. Për herë të fundit ai shpar nga disa fëmijë në ish stacionin e trenit të mallrave, dhe që prej atij momenti familjarët nuk kanë mundur të mësojnë asgjë për fatin e Kasemit. Ditën që u largua, i moshuari kishte të veshur një këmish ngjyrë bezhe me kuadrate, një pal pantallona të shkurtra të zeza dhe një kapele të zezë. Për habit të familjarëve, me veti kishte marrë vetëm një sasi të konsiderueshme parash, as telefon dhe as kartë identiteti. 68 vjeçari vuante nga skleroza prej 2 vitesh, ndërsa javën e fundit, gjendja e tij shëndetësore ishte përkeqësuar edhe më shumë. Për zhdukjen e babait të 5 fëmijëve, është bërë edhe një denoncim në komisariatin e Vlorës, por deri më tani, ende nuk kanë mbërritur asnjë informacion për vendodhjen e tij. Kjo është historia e 68 vjeçarit Kasem Kuçuku, dashur miq, i cili kishte humbur bashkëshorten e tij dhe dy vitet e fundit kuroi pasi nuk ishte mirë me shëndetin. Ai doli nga shtëpia, ishte me djalin e tij pikërisht Flatur Kuçukun, doli rreth orës 2 të datës 17 qershor dhe nuk dihet më pas drejtimi i tij është i paditur. Në këtë moment do të kemi në një lidhje direkte nga Vlora djalin Flatur Kuçuku dhe e përshëndes. Flatur, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Falenderoj që të kam në këtë lidhje, besoj që ishe duke më ndjekur live. Po, po, të kam ndjekur gjithmonë. Që në hapje të programit deklarova që kanë mbritur informacione për të tre personat të humbur që unë do të trajtoj mes ditën e sotme, edhe për babain tuaj. Po, inshallah. Flatur, kanë mbritur një informacion. Atë që ne e dëshironim shumë, ti vetëm përpara pak ditëve ishe në studio me mua, tregove gjithë historinë dhe dyshimet e tua si djalë, çfarë dyshohet ti se mund të kishte ndodhur me babain tuaj dhe fal Zoti, kam mbritur informacion i parë. Jemi gati ta dëgjojmë? Flatur, më dëgjon? Po, të dëgjoj, dëgjoj. Jemi gati ta dëgjojmë pikërisht telefonatën, një qytetar i cili pa emisioni pa gjurmë, ka parë fotografinë e babait tuaj dhe na ka dhënë një informacion që besojmë që mund të na çojë në ato gjurmë, në ato gjurmë që ne kërkojmë prej kohësh së bashku me familjen tuaj, në gjurmët e babait tuaj.
Regjia në këto momente ti nuk do largosh dhe qëndrosh aty me mua për ta dëgjuar pikërisht telefonatën që ne kemi realizuar me qytetarin. Më tregoni, çfarë informacioni keni ju për Kasem Kuçukun? Ka një shërit se ai duani nuk e pi. Një. Po. E dyta. Gruaja nuk e kam tha. Nuk ka vdekur tha. E treta ka 5 fëmijë tha mua. Më dëgjon? Po, të dëgjoj. Po për afërsisht çfarë moshe kishte ky person? Ai po kishte ja 8 vjeç, 7 vjeç, 6 vjeç. Ktu ti nuk e di, diçka. Po i punjave e dha televizor i dije, e pa shura fotografi në televizor dhe i umorë telefon dije. E qartë, por që ba në qëfar vëndi punon të aji? Në qukë të kë një farë Dorian, pa një dhe nuk ka e si e që një të stani dhe. E qartë, Dorian që e të pronari që ka baktit? Dorian e së në dorë aji. Sa më bëjnë kërë të dha shuna? Më bëjnë ja 5 muaj dhe, 6 muaj dhe, të dha shumë. Në qëmë me ndje? Po. A i tha ku e hera nga Dorian, dha? Kisha lek, sa më gjëmë me vëmendje. Po. Kisha lek, i lash jej në mërdenes lek, sa, 750.000 lek, me zinja më prasa. Edhe unë kam dyshor shumë, se me 100% është aji. Flatur, arritë ta dëgjoj e këtë telefonat? Po, e dëgjova, po. Këto të dhëna që i dha qytetari përkojnë me babain tuaj? Po dhe mundet, jo mundet, po shpresojnë. A i tha se nuk pinte duhan? Jo, s'pinte duhan, jo. A i tërgoj se bashkëshorten e kështë humbur nga kjo jetë? Jo, e kemi... E kemi maman, akoma, e kemi maman. A i tërgoj se punon të qoban dhe se kishte 5 muaj që ndodhe shpikërisht në Çuk të Sarandës? Po, 5 muaj, a i mund jetë, këtë i unë isha ua do zoti. Do atë bëj një pyetje, në momenti që babaj është larguar nga shtëpia, ka pasur para me vete, sepse përmëndet një shumë, që a i ka të rëguar që kisha diku 750.000 lek të vjetra, dhe ja kishin marë, ja kishte dhën dikuj dhe me zi i kishte marë. Babaj juaj, kishte shumë parash, këtë loj shumë e parash me vete? Po, kishte gati 1.000.000 lek. Unë në këto momente duat të bëjthirje gjithë banorve të zonës Çukës, Çukët të Sarandës, aty ku dyshoje se mund tjetë 68 vjeçari Kasem Kuçuku dhe punon qoban pikërisht në këtë zonë të Sarandës, të pak të ndyshoje që pronari që ka këto bagëti, quhet Dorian dhe është nga Vlora. I bëjthirje gjithë saj zone, të na telefonojnë, kemi dy numra në dispozicion, një numër fix dhe një numër celular, që ndodhet poshtë ekranit tuaj, numri fix ndodhet këtu në studio dhe çdo telefonat do t'a presë në këtë transmetim live. Flatur, unë uroj dhe shpresoj që t'jetë baba juaj. Inshallah, shumë faleminderit, inshallah. Ju kur ishit në studio me mua, dyshuat se ndoshta mund të kishte përfunduar çoban në jug të Shqipërisë, dhe unë u habita dhe deri diku nuk e besova realisht kur ti ma the në studio këtë gjë. Por informacioni dhe dëshmia që sa po dëgjuam, këtë gjë na pohon. Ajo është shpresa jonë dhe unë do të bëjmë mundimi vetë që sotën dhe. Pa tjetër, që do u dëtosh që ditën e sot me drejt kësa i zone për të bërë verifikimin, por unë dua në këtë momente që këtë qytetar që falenderojnë nga zemra, ta kem në një lidhje telefonike, sepse i kam thonë që do jem në emision dhe dua ta lidh drejt për së drejti me djalin e Kasem Kuçukut, sepse ai e di ku ndodhet ai stan, di rrugën për të shkuar deri atje dhe për të bërë verifikimin, nëse kemi të bëjmë pikërisht me Kasem Kuçukun dashumish, 68 vjeçari nga Vlora. Alo, përshëndetje. Ndërkohë le ta kem Zile në transmetim. E kam. Ky qytetar që është për të falendëruar, i cili me njëherë, me zidin e dishme, ka parë momente që unë prezentova pasaportën e Kasem Kuçuku dhe është lidhur me redaksin e emisionit Pa Gjurmë. Në ka dhe një informacion, është i vetëmi informacion që kam bëritur. Halo. Halo, përshëndetje. Përshëndetje, më drejtë. Më falë që të shqetësoj, jam sërish të odita dume nga emisionit Pa Gjurmë. Po. Jam me djalin e Kasem Kuçukut, me Flaturin dhe i tregova gjithat e informacion që ju në dhatë për 68 vjeçarin. Po. Ndërko, Flatur, ke për t'i bërë në një pyetje e qytetarit? Përshëndetje, bua, si ka lube? Përshëndetje, parindetje, bua, mirë jeti.
Unë të falenderoj njërë nga zemra, inshallah qoftë ai. Më karu ke shumë, ku të pas duke qanë në telefon, në televizor. Unë do të takoj personalisht vetë prapë, inshallah do të takoj. Tari, do të gjosh një lafe, do të gjosh një tre lafe më këti? Po, va. Preton? Po, po të gjosh një. Unë i ka gjurë në spesh. Unë janë dhe e pjotë nga je, nga Vlora. Gruar është ku punon, nga debu të sa mua. Sa fëmi kjera? 5 fëmi kjera, 5 fëmi më sa mua. Më kuptonë, sa o beqë kardu, po beja 5 muaj më sa mua. Më kuptonë? Po, aji do i beta. Aji, jo në përqipo, e qi përqin dhe shajti përqonë. Po, mund më japë disa informacione, ku mund të vete una? Jo, ti jam Saran, vëlla. Me dhe gjonë? Ti jenë Saran? Unë Saran, do më lidhesh me mua, ti do bidon me të përrojeti jam zelë, nuk flasë, po bëja ti kam shihrop, do të vrasë farë, po. E këpëto për jo? Ka problem, ti do më japësh numërin tënd dhe do vi të takoj unë Saran. Numri tim dhe të jetë emisioni e ty. Pa tjetër, do të kaloj unë flatur, me njerë numri... Mi më tëra? Shumë të falemderit, shumë falemderit do të akojnë. Nderuar, në erë dhe në jetë jam të telefonë, jo këtu, me më telefonë për parë që të rritë të presë. Unë të falenderoj, zotri, unë të falenderoj nga zemra. Me njerë do të kalojmë numri flaturit që në këto momente do të bëjë gazetarja Xhila Durishti për t'ja nisur në WhatsApp flaturit numrin e qytetarit. Të falenderoj dhe njerë nga zemra që na telefonove dhe na dhe një informacion ndeze më në fund një dritë jeshile për 68 vjeçarin nga Vlora i cili rezulton i humbur për para 6 muajve. Të falenderoj dhe të përshëndes. Flatur. Shumë falemderit, shumë falemderit. Unë uroj që të na japësh lajme të mira pas dite apo në orët e vona të mbrëmjes kur të mbërrish në këtë zonë të Sarandës dhe uroj që tjetë baba juaj. Unë të falenderoj dhe do flasim për gjithë shka. Do jemi në kontakt, unë jam shumë e sigur që në këtë momente që ti do mbyllësh lidhjen me mua, do hipësh makinës dhe do nisësh drejtë Sarandës. Po, po s'bet lafë. E uroj që tjetë Kasem Kuçuku. Të falenderoj shumë, do flasim për gjithë shka, shumë falimderit, shumë falimderit. Gjithë mira të flatur, do mbetemi në kontakt, ndërkohë që unë vazhdoj u bëjthire gjithë qytetarve, gjithë dashamirësve të emisionit Pajgjurmë, nëse kanë informacione, i kanë parë njerëzit e humbur që trajtojnë në studion e emisionit Pajgjurmë, mos të hezitojnë me njerë të kontaktojnë me studion tonë, e kemi dy numra në dispozicion, unë vazhdimisht e theksoj, kemi një numër fix që ndodhet këtu telefoni dhe zhulli telefonate do ta presë në transmitim live, por dhe një numër celular ku është në regji redaksia që komandon gjithë telefonata dhe për mesajet tuaja. Nga Kasem Kuçuku që do presim deri në orët e vona, kur të mbërin në çuk të Sarandës i biri për të bërë verifikimin, me shpresën dhe lutemi që tjetë aji, do të kalojmë në një tjetër person të humbur, do të jemi pikërisht tek Andi Klomolari, dashumish, 32 vjeçari nga Pogradeci, i cili humbi kontaktet me familjen dhe vitin 2018 nga Londra. Kanë bëritur dëshmi, mund të themi shumë, të sigur ta për Andi Klomolari, por vetëm pas pak, për gjitha ta që nuk e njohi të histori, le të ndjekim një material dhe rikthehemi në studio. Andi Klomolari është 32 vjeçari që rezulton i humbur që prej datës 25 tetor 2018 nga Londra e Anglisë. Ajo ka qenë dita e fundit që ai ka komunikuar me nënën e tij Filoretën. Një vit para se të humbiste gjurmët, Andi emigroi drejt Turqisë, aty ku jetonte me një shok dhe të dy punonin në pasticeri, por pagesa nuk ishte e kënaqshme. Një mbrëmje kur Andi doli të shëtiste me mikun e tij, takoi një djalë me të cilin kishte njohje të vjetra, por emri i tij edhe sot e kësaj dite mbetet mister për familjen. Ky person i premtoi Andit se do ja paguante ai rrugën prej 12.000 poundësh dhe të dy do të niseshin për në Angli. Hera e fundit ka që 25 tetor, 2018. Fillimisht ka iku në Turqi, që nga Turqia pasaj iku në Angli, ndë në disa kohë atje, edhe në thaneve që punoj me i shokë shumë i mirë, rrugën ja pagoj e se nëse këshim mundësim bënde shumë rruga. Thamë pagoj 12.000 euro e djali. Lajmi i mbërritje së Andit në Angli e shqetësoj familjen, mirë po a i këmgulli të qëndronte pasi atje kishte shpresa se do të punonte dhe do të paguhej mirë. Vendin ku jetonte nuk e tregoj asnjëherë, vetë se familjes i thoshte se ndodhej në Londër të Anglisë dhe se ishte mirë. Sa herë ata e pyesnin për shokun që ndihmoi, ai nuk ja tregonte emrin. Sa herë nëna kërkonte t'i shihte fytyrën, i biri refuzonte dhe nuk e hapi kur kamerën e telefonit.
Pa është i mirë o birë, thash i këti, po qarë njëri u eshte, se kështë e merakun, si nenë. E shumë njëri i mirë, tha mami, tha mos ki merak, tha, për momenti nuk ndodhet, këtu ka dalë, tha, e tha. Pas disa kohësh pasaj, tha mazuna të shoku unë, në Angli, po se në qarë vendi, ku e dimne. Po emrin e shokut që e ndimoj dhe vajtë në Angli, ua tha? Emrin e shokut nuk na i tha kur, ajo më ka ngelur penkë, është një mister i pa parkur, se në base po të kështë e thendi qka, do vinjë të të vinjë Shqiprisan e mban, sa i pektesh ishte. Iriu nga Pogradeci kishte përfunduar studimet për infermjeri me rezultate të shkëlqyera, por nuk mundi që të gjente një punë, ndaj kjo ishte arsyeja pse ai emigroi jashtë vendit. Nëna e tij teksa pret çdo ditë një lajm prej djalit, të vetmet kujtime janë disa foto të Andit dhe një bluzë, ku në to janë shkruar dedikimet më të bukura nga shokët e tij të shkollës, çka tregojnë se Andi ishte vërtet një djal i veçantë. Do të të kujtoj, Angela. Kjo është historia e 32 vjeçarit nga Pogradeci, Andi Klomollari, dashurmiq, i cili rezultoni humbur për familjarët e tij plot 4 vite. Do të shkojmë nëpërmjet direktes në Pogradec, është kolegu jon Armando Brau që ndodhet në familjen Klomollari dhe është me nënën dhe babain e Andi Klomollari dhe i përshëndes. Armand, përshëndetje. Të përshëndes, Odeta. Në fakt, ditën e sotme kemi vazhdimsinë e historisë të cilën ju e keni trajtuar edhe më herët. Bëhet fjalë për humbjen e Andi Klomollarit prej vitit 2018, por detajet e tjera ju do t'i sillni sidomos edhe me dëshmitë ditën e sotme. Armand, kemi vetëm nënën në këtë lidhje, babai nuk e kemi. Po, e kemi dhe babain në lidhje, ai do të na bashkohet pak më vonë, duke qenë se edhe kurset teknike janë të qartë. Do bëhet gati edhe babai ta kem në lidhje, sepse është e rëndësishme që ti kem të dy prindrit në lidhje, sepse ditën e sotme, pas ditën e sotme emisioni Pa Gjurmë do të komunikojë dhe do të japi disa lajme, disa informacione për Andi Klomollarin. Por kemi edhe vllajin nga Gjermania, Mariglen Klomollarin, dua ta përshëndes më njëherë dhe Mariglenin. Mariglen, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, përshëndetje. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje, kam edhe nënën dhe babain tuaj në një lidhje paralel nga Pogradeci për të folur për historinë e vllajt tuaj. Po, faleminderit ju. Sa të kem gati dhe lidhje nga Pogradeci që ti bashkohet dhe babai, dua të bëj një pyetje Mariglen. Të kujtohet kontakti i fundit që ke pasur me vllajin? Po, kontakti i fundit ka qenë në muajin korrik, un kam qenë në Greqi në atë periudhë. Po. Mes 2018 mos gabon. Data 8-9 korrik diçka e tillë, ka qenë verë. Dhe në atë kohë kemi ndërprer marrëdhënien e tosë. Ju kujtohet çfarë ju ka komunikuar në telefonatën e fundit? Ai thjesht pyeste ç'bëhet nga Shqipëria, a u rregullua gjendja këtë ande. Jo, thash, unë këto pyetjet e njëjta po thoj se komunikonin. Ndërkohë, telefonatën e fundit e ka realizuar nga Londra me ju. Po, po. Po, me mua. Ju tregoj? Dhe më pas, po? Nga muaj shtator, tetor, ku kështë komunikuar edhe njërë për të fundit me tezën tonë që kemi në Greqi, po? Ku ishte shkruar thjesht një mesazh që jam mirë mos keni merak. E qartë, e kuptoj. Dhe, ka... Pra, kontakti fundit ka qenë me tezën e ti rreth muaj tetor të vitit 2018. Po, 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 eksaktësisht. Nëna dhe babai, kur kanë qënë në redaksin e emisionit Pa Gjurmë, ma kanë rëfyër historinë dhe më kanë treguar se i biri nuk tregonte shumë për jetën e ti që bënte në Londër. Ndoshta me ty si vla, duke qënë edhe bashkëmoshatar, atë ka treguar se më ke jetonte në Londër, qëfar pune bënte, kush ishin ëndrat e ti, a donte të largosh nga Londra? Mua ka që më ka thene që punoj në një komisteri, jam me një shok, në pas na komunikoj që tha atë shokun mazunë, tha, edhe me tha i shoku tha që ki kujdes Andi, tha se mua më kapën, tha e kaqë. Nuk e se apeshe edhe shumë me mua, thish këto të regonte, dhe i disa kohë në Turqi ku kishte një shok, që ande i ku pësaj. E qartë. Regjia ndërkohë më fusi edhe lidhjen që kam Armandon Filoretën dhe Ilirianin, pra dy prindrit e Andi Klomollarit,
Të dashur miq, mes ditën e sotme po sillim në fokus historinë e një 32 vjeçari nga Pogradeci, i cili ka humbur zhollë kontakti me familjen në tetor të vitit 2018 nga Londra. Ka telefonuar tezën e tij për herë të fundit, i ka treguar se ishte mirë dhe të mos bëheshin merak, dhe më pas nuk dije se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Familjarët kanë shumë dyshime, dyshojnë të paktën nëna dhe babai që ai mund të jetë larguar nga Britania e Madhe dhe mund të jetë rikthyer në Turqi, aty ku jetonte përpara. Ju vet Mariglene dyshoni që mund të ketë lënë, ta themi në thonjza, ka braktisur Londrën për Stambollin? Nuk e di, nuk e besoja. Sepse ai e provoi Turqinë, nuk po? Beti kënaqur dhe me gjithatë nuk e di, nuk. Po unë si vëlla them se nuk mund të jetë kthyer. Nuk e di. Ndërkohë eminati shokut, a e mësuat ju se kush ishte që ndante dhomën, që punonin të dy së bashku? Që më pas ishte arrestuar nga policia? Nuk na i tregoj. Thjesht ta që kisha shok shkolle, kemi mbaruar bashkë dhe e kam shok të mirë dhe. Edhe shumën e nuk e pyetën për arsye sepse nuk e dinim që do vinte të kështu gjendja dhe i thash unë kush është, ai thash një shok, tha nuk shenë si ka, e tha po mirë, tha shumë ja njëri i mirë, po bota, unë e njota, prandaj i kam atë. E kuptoj. E di me ka kam të drejta edhe rënda i kanë edhe. Si vla, keni dyshime, do shta një pjesë e vogël e shqiptarve në Londër nuk ka lënë një emër të mirë në këtë vënd, duke qëndruar në ato shtëpite barit që cilësojnë rëndomt dhe ndihemi të gjithë keq ku lexojmë mediat e huaja dhe sidomos ato britanike. E mendoni se ndoshta vla juaj është marrë me këto punë? Nuk e di, unë me sa njën si vlan nuk ishte për ato punë, ishte i punës djalë punëtor dhe i shkollës, mbaroi shkollën, nuk e di. Po emigracioni nuk i diet, edhe mund të ketë rënë pre, nuk përjashtohet mundësia, sepse unë jam vetë në emigracion dhe do t'jesh e kam fjallën shumë i matër, shumë... E po nuk e di, po, edhe mund të ketë rënë pre. Po unë me sa njën nuk ishte për ato punë. A ka qënë besimtar vla juaj? Që frekuentonte? Po, po? Po, besimtar. Besimtar i kujt feje? I islamës. Agjeronte, shkonte në xhami me shokët, i kryente ato ritet fetare që ne kemi. E qartë. Dhe nuk ishte ndonjë person i ai. Nuk na ka sjellë ndonjë shqetësim, me pak fjalën e familje. A keni pasur ju kontakte me shokët e ti, ku frekuentonte xhamin, po t'i bëj këtë pyetje sepse lidhen të gjitha me dëshmin, që ne do e dëgjojmë pas pak. Keni pasur kontakte me misht e vllajt? Ndoshta gata? Nuk e pasur. Nuk i ke njohur, apo s'ke arritur t'i gjesh? Jo, shokët që kishte ai në Pogradec, ata që ka mbaruar shkollën, si që ishte edhe në Ertili, me ata shkonde më shumë, me këta ka shkuar. Ndërkohë që kam një problem me lidhjen direkte nga Pogradeci dhe më vjen shumë keq sepse dua që mes ditën e sotme të kem edhe nënën dhe babain të Andi Klomollarit për informacione dhe dëshmitë që kanë mbritur në studion e emisionit pa gjurmë. Regjia, le të më japi një sinjal nëse e kemi kolegun Armando Braho. Ndërkohë që po bëj e kam. Armando, përshëndetje edhe një herë, përshëndes edhe Ilirianin edhe Filoretën. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë besoj që aty dëgjohem, nëna dhe babai më dëgjojnë. Po. Sepse po bëja bisedë me Mariglenin, po i bëja disa pyetje djalit tjetër me shpresën për të mësuar ndonjë informacion për Andi Klomollarin. Ne sollëm sot në fokus Ilirian dhe Filoreta historinë e djalit tuaj sepse kanë mbritur dy dëshmi të rëndësishme. Dëshmia e parë bëhet fjalë për vitin 2017, në fakt përpara se të humbiste, përpara se ai të nisej në Turqi. Një qytetar që e ka njohur mirë djalin tuaj, është lidhur me redaksinë e emisionit pa gjurm dhe na ka dhënë disa detaje të rëndësishme që padyshim na ndihmojnë në punën tonë kërkimore. E kuptoj dhe e dëgjoj që jeni përpara televizorit. Do ta dëgjoj në momente dëshminë e parë. Kemi qenë shok fëmirie, jo shok të fiqë, shumë të ngushtë, vëlla e kisha.
edhe familjen e ti e njoh shumë mirë, edhe kur ka pasur aksidentin që bëri atëre që është situar edhe aty në emision, i kam pas ndentur afër në shtëpi, sepse zbilte dot për çfarë kohë shumë të gjatë. Kur u bë mirë, mbas aksidentit, ai kishte vendosur të largoheshe. Një muaj, dy muaj, përpara se ai të largoheshe në Turqi, neve vinim në xhami bashkë, ato kohët e fundit, edhe Andi pa ka shumë vinte. Pra e frekuenton të xhamin? Vinte, do më thënë, frekuentoshim edhe në xhami, vinim bashkë, po jo ditë për ditë. Shoqërin me ka vinte, me ka takoshe në xhami, nuk e di. Andi përpara se një muaj, dy muaj që të ikte në Turqi, Andi konte dy armë zjarrit të tipit Kalashnikov, që njërën për tyre e gjeti dhe tjetër nuk e di a gjeti, po njërën e di sepse kam qenë vetë prezent ku ka bërë pagesën me lekët tre monedat të ndryshme, shqiptare, euro dhe dolar kanadez. Keni vajtur bashkë, i ka prishur, i ka kësirë në leka shqiptare që ka blerë atëre. Po ku e bleu këta armën? Ku e bleu? Në cilin vënd? E ka bërë në Pogradec. Kujt ja bleu? Atë ko. E po tani kujt ja bleu... Këto gjëra nuk i di unë. Unë do ju ndihmoj me aq sa sepse dua që të gjendet ky person. Dhe çfarë ju tha ju pse i donte këto armë? Ai i thoshte për armën që e dua, por një shok nga Korça, ai shoku kishte babain Tobana, nuk e di, kishin bakti dhe i dushe për në mal, po jo dy. Edhe si kur ti dushe do mjetë armë qifte, së mund të mbate armë që është e pala jushme. Arma është marrë për një qëllim që mendoj që është larguar për në Siri o vllata, si ku e di unë. Pra, ju lidhni pjesën e armëve dhe të besimit fetar, ndoshta mendoni që është lidhur shumë me besimin po, musliman dhe është po, nisur për në Siri? Do me thënë mendim, jo e sakë, mendimi im, se s'kam gjëra që të siguroj, por kjo me lidhë mua, Turqia, arma dhe xhamia. Varet me kërë nga trua, sepse atë vit janë bërë shumë dërgesa që nga Turqia për në Siri. Pa isin që po me letra, me viza, me tarikti, nuk e di, dhe janë larguar shumë familje. Dhe familje dhe në më thënë quna, 25-26 vitë, se ka 6 vite këj mua bitë. Pra ju mendoni që aji e ka gënyer Nertilin kur i ka thënë në Turqi që po iki për në Angli? Jo mendoj, po e ka gënyer 100% se zonë janë takuar me Nertilin. Dhe Nertili nuk dinte fakt për këtë gjapë. Filoreta, Ilirian dhe Mariglen nuk e di nëse arritët ta dëgjonit këtë dëshmi. Po, po e dëgjuam. Cili është ky personi e njohë që thot erdha kur aksidentua? Dua ta njohë, ta di. Patjetër që ju e njini, por ju lutem mos më na shokoj. Ju lutem mos më kërkoni ta bëj publike emrin e tij pas kuintave pa dysh. Na shokoj për momentin ky lajm që tha ai. Po. Pas kujtave do t'u vënë dispozicion, emrin, bi emrin. Një diçka e këtillë, po? Disa detaje që u përmendën në këtë dëshmi, ju si prindër... Jo. Po? Ju si prindër... Jo, nuk kemi dëshmi fare. Jo, të lutem. Nuk kemi sinjalizim për këtë diçka që tha kjo unë me njëru shokova. Filoreta, të besoj që je shokuar. Vetëm më dëgjo me vëmendje. E kuptoj shumë mirë. Shumë. Gjendjen tuaj edhe të bashkëshortit. Ishte një lajm diçka si më të mirë. Po. Po. Personi në fjalë tregon se është rritur me djalin tuaj dhe e njeh shumë mirë. Ai ka qenë pranë tij në momentin që djali ka bërë aksidentin dhe tregon se bashkë të dy kanë frekuentuar xhamin. Djali juaj... Po, në xhami vinte, besonte. Bante Ramazan, ishte shumë besim të Zoti, bante Ramazan, ishte besimtare, që ta këtë bërë këtë gjë, që të këtë patur armë, ku e ka fshehur këtë Kalashnikov, nuk ma merë mendja. A i ka qënë prezent momenti që... Kurë do t'ja shinjen, mos njërë. A i ka qënë prezent momenti që djali juaj ka patur disa para, edhe në monedhë të huaj, euro dhe dolar dhe i ka këmbyer, atë dit, ku ka bërë pagesën për të blerë armën tip Kalashnikov. Nuk jam në dieni të kësaj, po them. E di që nuk jeni në dieni. Nuk di se qarë fjalë të flesë. Jo, në asë në mëny. Lekët ku i gjeti, a ju s'kishte lekë. A ju dhe kur punon dhe mi e pëte mua.
Unë jam banja, blinte libra, ikte në korqë që bënte shkollën, se i dushin shdo dit pakten 5.000 lek. Paguante rrugën, pinte i në kafe, ante në ingjese, rinte deri më 3, deri më 4 ande. Prandaj kjo gjë, nuk jam në dieni dhe nuk mund ta besoj, nuk e di. Filoreta, të besoj për këtë pjesë që së bashku me Ilirianin... Kësa gjë, kur nuk mund të. Leka ju nuk ishte, ku i gjeti lekët. Më po thejmë, a ju lek, hajtë sa vërtiqe, mene në familje s'kishim se burri pa punë, vetë pa punë, nga kjo detyrua që mori dhe rrugën e migracionit. Se tha ta shion u bëra 26 vjetë djale, akoma ti kërkoj lek babit të unë. Unë do iki, tha, e kam vendosur. Bile për në siri që thot a ju, është e pa mundur. Për këte, ne kemi pasur edhe të avokatin, Haki Axhillari, e përgëzoj, se tha a ju, e verifikova unë tha që në siri nuk është. Se kishin një diçka për punën e pagesës të aksidentit, edhe nuk na jepte, se tha nesër, a i mund të jetë siri, tha, mund të vi me mjekër që ande, e më thot mua pse ja u dhe familjarve, pavarësisht edhe mosha, ishte mbi 18 vjetë, e dashu Filoreta, edhe ne pritëm, tha më, Filoreta, ku të vi andi, unë që se u njo juve, tha, po. Pra, ju si familjar pas keni bërë kërkime në siri, e keni dysh... Ju si familjar keni bërë kërkime në siri, e pas keni dyshuar që djali mund këtë përfunduar atje. Kemi bërë. Jo, po thoshin këshu që nga Turqia mund të kaloj në siri. Na thoshte kjo avokati, që mos kush e di është ande me që ka prirje fetare, ishte shumë i dhenë pas fejse, thashon, nuk e di, thash, me gjitha te, a i pyti e verifikoj, ande nuk eshta. Edhe ne në likuidoj, kërsasinu që kishim për aksidenti. Unuroj që avokati juaj ti ketë verifikuar këto emrat, por ne si gazetarë deri më sot nuk kemi mundur do të verifikojmë numrin dhe emrat e gjithë shqiptarve që kanë shkuar në siri. E dashu Filoreta dhe Ilirian, ky është një informacion që ne... Avokati këshu tha... Po më bie zilja e telefonit... Po... Filoreta, të lutem, më dëgjo dhe më lër dhe mua të të shpjegoj. Më duhet përgjim telefonatës. Për shëndetje. Po, me kë flasë. Po. Të lutem, zonjë, të lutem, jam në transmetim live, pa dyshim që numri juaj më ka dalë këtu në ekran, do e mbaj në shënim dhe do t'ju marrë unë telefon. Të falenderoj. Atëre, e dashur Filoreta dhe Ilirian, nuk ishte lidhje telefonata me historinë e djalit tuaj, ishte një denoncim që vjen nga qyteti i Shkodrës. Më lër të shpjegoj, në vitin 2018, shumë shqiptarë u larguan nga Shqipëria dhe shkuan në Siri. Duhet thënë se në gjithë hartën e Shqipërisë, Pogradeci dhe fshatrat e Pogradecit kishin numrin më të lartë të shqiptarëve që përfunduan në Siri, duke marrë edhe bashkëshortet dhe fëmijët e vegjël. Personi që na mori në telefon është shoku i djalit tuaj. Unë emrin nuk më lejohet ta them këtu në ekran drejt për së drejti, por sa po t'ja them pas emisionit, ju do t'a njini shumë mirë kush është dhe mund t'a takoni dhe të flisni gjëre gjatë. A i është i bindur për dëshmi që ka dhënë, a i tregon se kam qënë prezent kur Andi ka këmbyer disa para dhe ka bler armën, ka kërkuar të blej dy armë dhe a i e kishtë pyetur pse i donte këto dy armë dhe a i kishtë tërguar se donte t'ja jepte babaj të një shoku që ishte të qoban dhe i dueshin këto armë, por a i nuk e ka besuar, a i dyshon sa Andi pas i bleu këto armët iku në Turqi dhe e vërteta është që djali juaj u dhëtoj drejt Turqis në atë kohë, kur ju kishit kontakte të regullta dhe a i dyshon që Andi nuk ka shkuar asnjë në Britaninë e Madhe, mund të ketë gënjur, por nga Turqia mund të ketë përfunduar në Siri. Këto janë vetëm thjesht dyshime se ne ende nuk i kemi verifikuar. Ilirian. Po ju s'ku në thatra në parë që është në Burgë në Londër. Por ja që verifikimi po bëhe dhe ende nuk kemi, ne kemi shumë pista. Po, ne me atë... E dashë Filoreta... Me atë shprisë, rojtëm për ka qko, në mbajti gjallë, dhe tham, mjafton që të gjindet që është gjallë. E dashë Filoreta, ti e nën dhe ketë vështirë të besosh gjëlloj informacioni që vjen në studio në emisionit Pa Gjurmë, dhe unë të besoj për këtë pjesë, sepse unë jam vetë nën. Shumë të vështirë. Por, misioni jonë është i shenjë dhe i rëndësishëm. Prisja një lajmë tjetër, disi më të mirë. Filoreta, unë duat jem... E dashu Filoreta, më dyxon me vëmëndje. Po mirë, e lajmi tashi që eshtë që teti që eshtë në Burgë, në Londër, nuk ndodhe. Po ti s'po më lë të flasë, Filoreta. A ju lajmë, bie? E dashu Filoreta. Po lere, pra.
më lërë të flasë dhe të shpjegoj. Mbërdra. Në studion e emisionit pa gjurëm, trajtojnë shumë njerëz të humbur dhe undalem tek andit e djali juaj. Në momentin që ne e bëjmë publike, ne jemi të detyruar të presim të gjitha telefonata dhe informacionet. Kanë mbritur shumë telefonata dhe informacione që janë verifikuar nga stafi i emisionit pa gjurëm, ku një pjesë e tyre janë hedhur poshtë dhe nuk bëhet fjalë për andin. Ndërkohë, një informacion kanë mbritur i pari, kanë mbritur kemi qenë bashkë në studio live, ku një shqiptar dyshonte se e kishte parë në Londër e njëjtë dhe ai mund të ketë përfunduar në burg. Kështu na erdhi informacioni. Me njëherë, Frar Drista është lidur me ambasadën tonë dhe ka nisur një kërkesë zyrtare për të bërë një verifikim në të gjitha burgjet nëse figuron Andi Kullomullari djali juaj apo jo. Ende nuk na ka ardhur kjo përgjigje. Gjatë kohës që ne punonim për historinë e djalit tuaj, na mbërritën këto dy telefonata të tjera. Shoku i ngushtë që na tregon se mund të ketë përfunduar në Siri. Është e vështirë për ty ti pranosh këto lajme, por unë dua të jem transparente. Dhe ajo që ne na intereson është të zbulojmë të vërtetën, çfarë ka ndodhur me djalin tuaj dhe më qëndro aty në linjë. Alo, përshëndetje. Po? E qartë, por është nën dhe du ta mirë kuptojmë. Të kërkoj ndjes. Të kërkoj ndjes, jam në transmetim live dhe zdua të humbas asnjë minutë. Faleminderit. E ndërkohë që vinë sugjerime, janë shumë persona që pra ndjekin live, vinë sugjerime, unë e kuptoj që nëna e ka të vështirë të pranoj. E dashur Filloreta, informacioni që sa po dham, nuk po themi që është 100% i vërtet. Është thjesht një informacion që kam bëritur në redaksin e emisionit pa gjurëm që duhet verifikuar. Ju nuk e besoni që ka ndodhur ashtu dhe unë uroj të mos jetë ashtu. Unë uroj që djali juaj të ndodhet në Londër, të jetë shëndoshe mirë apo qofte në Stamboll të jetë rikthyer aty. Ndërkohë që dua edhe babain të flasë, i cili nuk ka folur për asnjë moment. Ilirian. Urdhro deta. Besoj që ju dëgjoj. Edhe ju si bashkëshortja. Ju dëgjoj. Edhe ju si bashkëshortja u shokuat kur dëgjuat këtë dëshmi. Po patjetër. Patjetër u shokuam edhe unë nuk i besoj, domethënë është e pabesueshme me fjalë për këto që po dëgjojmë. Me gjithë të të qarës mund të bëj vakej, bëjmë fjallë, po nuk i besoj, do më në nuk. Shpresoj për sëria ti ku dha sinjali parë në Londër, burk neve thamë të ashe situatat janë të tila që mjafton që ti jetë gjallë, ne këtë kërkojmë. Kjo është, kemi besim të patundur të kjuve, sepse ju bëni një mision të pa pare, të pa adru dhe nuk kur nuk i shuajmë, do më thënë, shpresat të kjuve, dhe do të bëni të pa mundur, do më thënë, që ne... E ndo njëherë... Të qetësojme, po me tërmentu shokuam, se urdhëroj ju dëgjoj mirë. Në fakt, kur vendos familjarët për balë të rrë dëshmimve informacione, vërtet janë momente të vështira edhe për mua. Prindër të cilët e kanë të vështirë të pranojnë ato që thot telefonata, që thonë personat që i kanë njohur fëmijët dhe në këtë rast djali juaj Andi. Ne ende nuk jemi të sigurt. Ky është informacioni i parë që ju e dëgjuat, mbetet për të verifikuar. Kjo është pista e parë. Pista e dytë është Londra, ku ne presim tashmë një përgjigje zyrtare nga ambasada jonë në Londër, por ka mbërritur dhe një tjetër telefonat për djalin tuaj. Do qëndroni aty për të dëgjuar dëshmin numër 2. Po, urdhëro. Përshëndetje. Përshëndetje. Tashi, për atë djalin që pa unatin, unatë e kam parë në Turqi. Kur? Para një viti e kam parë në Tepsi Malesi, Heslagja, në Stamboll. Jeni sigurt që ka qenë ai djali? Jam i sigurt se ma tregove kunati në televizor që po e shikonte dhe jam shumë i sigurt që atë person e kam parë në Stamboll, Tepsi Malesi. Ke komunikuar me Andin? Po, ka e pash e njojta që është ky person. Po çfar biseduat atë ditë? Në fillim kam qenë në Maqedoni, pastaj erdha në Turqi, ishte me një dy shok të tjerë që kishte erdhur në Turqi dhe s'kam pretendim të ri këtu, se jam mërzitur shumë, nga ty kishte rreth një 3-4 muaj, më tha. Po ti je i sigurt që e ke parë para një viti, në 2021-shin? Jam shumë i sigurt. Po kur bisedove, ai ta tregoi emrin që quaj Andi? Po ma tregovi, jam shqiptar dhe mu tha dhe kam emrin Andi. Po të tha nga është nga Pogradeci, ka vlezër, motra, qatë tha? A
Ajo më tha mua jam ka pokrateci, dhe në detaje, ka shtë më dha, nuk u ymë. Se ajo që i shoqërua me femër, edhe unë isha në tavolinë. E pash që foli shqip dhe i thash, gatë ka, gatë kemi, nga pokrateci jam, tha. Dhe u ullëm bashke. Sa që ndruat, qëfar bët, qëfar biseduat, më trego pak të lutem, se është shumë rëndësishme. Do një orë e gjysëm kemi ndenjur, pasaj ajo i iku në atë qupën. Mua bete këshu, qarë me se meresh, më tha, mua unë i thash mere me ndërtim. I thash që i martuar, as i martuar, jo, tha, s'kam qenë as në Shqipëri i martuar, tha. A të tha që kishtë mbaruar shkollën për infermier? Po, kam mbaruar shkollën aty në Shqipëri, tha, nuk u kam gjetur punë, tha, dhe u detyrova i ka me këta shokët, tha, që mos gjenë të bëj një jetes më të mire, tha. E qëfar... Unë të që, tha, nuk u rrjet, tha. E qëfar punë bënte aty? Aty punon të një fabrikë, më tha. Fabrikë dhe ato që prodhojnë bravat e qelsave. Vajza ishte shqiptare apo mua? Ishte turke, se ka atje në Turqi që vinë ule në tavolinë për shoqërin. Dhe kjo ishte hera e vetme që ju e keni parë? Ere parë që kam parë në këtë lagje. Dhe palati e ka numbrin, kurita ju e ka numbrin 18, tepsi malesin. Palatin e mbaj me në citashi ka qenë palati 18 që ka dalë në mëngjes. Në atë kohë unë po ikja për në punë. Tashi unë jam mëse i bindur pa? Që këj person ka qenë para një viti në Turqi dhe ka biseduar me mua. Atëre kjo ishte dëshmia e dytë për Andi Klomullarin, ndërko që kam nënën dhe babajnë në lidhje. Ndërko Mari Glenin e kam, vllajin nga Gjermania? Po. E kam dhe Mari Glenin. Ilirian dhe Filoreta, e dëgjua dëshmin e dytë? Po, ju dëgjojmë Odeta. Po, e dëgjuam. Një qytetar pretendon... Shumë faleminderit, dhe besojmë, inshallah, është në të... Po. Pra, qytetari pretendon se për para një viti, bëjë fjalë për vitin 2021, e ka parë në Turqi, ka bërë bised me të, dhe disa të dhona përkojnë me djalin tuaj, që kanë mbaruar shkollën në Shqipëri, nuk gjeta punë dhe dua ti iki këtë gjë, ti zonja Filoreta ma ke thënë shpesherë. Po. Është një gjë e vërtetë që të kam thënë, po ajo telefonata e parë nuk e di si të them. Nuk e besoj. Dua të verifikoj atë shokun që ta di se kur iku në Turqi unë e kam përcjell vetë djalin. I bëra gati bukën, i kam dhënë ca fruta, ujë, a ditë ka patur ditë lindje mburri, e mbaj mend si sot, ka qenë tetë korrik, i vura dhe disa gjëra që bëra për ditë lindje. Ne urojmë, Filoreta, ne urojmë që ai të jetë shëndoshë mirë. Na lejo të bëjmë dhe ne investigimet tona, tashmë kemi tre pista. Këte, edhe ne këte kërkojmë. Po? Ne urojmë të zbulojmë të vërtetën, të arrim në gjurmët e djalituaj. Ne këte lusim që ajo tjetë gjallë, po? Dhe isha la, po? Mos qoftë ajo lafë që thaj, unë nuk e besoj, nuk e di, e kam përcjell vetë. I kam përgati çantën, këte miru paci, ku e futi kalacin e? Kalacin e 2 metrë, nga e futi? Ky s'te ka dashur, do që ta... E ka Mari Glenin, Mari Glen. Te moralizoje, po unë këte nuk e pranoj. E qartë, e kuptoj qartë, zonja Filoreta. E ka Mari Glenin, Mari Glen. Po, jo, dëgjoj, jo, dëgjoj. Nëse vllai ju shëndoshë mirë, ke një mesazh për t'i përcjell, të lutem. Po, unë do t'i them që ne na ka munguar shumë, ka vite që vuajmë mungesën e ti, dhe për çdo gjë që të ketë bërë, ai derën e ka të hapur, është i mirë pritur në shtëpinë tonë, kur thon. Çfarë do lloj të ketë bërë, ai është vllai tim në fund fundit dhe mjafton të marrim një lajm që është gjallë. Pastaj të tjerat. Ari Glen, të falenderoj dhe të përshëndes nga Tirana, do jemi bashkë në kontakt. Ilirian dhe Filoreta, ju falenderoj dhe juve që ju pata në këtë lidhje, falenderoj edhe kolegun tim Armandon që e realizoi. Do betemi bashkë në kontakt. Ju falenderoj dhe ju përshëndes. Shumë falenderit edhe nga ana juaj. Shumë falenderit, gjithë të mirat. Dhe në njerë. Ju urojmë shëndet dhe suksese në emisionin tuaj. Kemi respekt. Dhe në njerë ndihem keq kur shumë nëna babalar i vendosë për para. Shumë respekt. Të falenderoj. E në fakt në njerë ndihem dhe unë kesh, kur vendosë nëna që kanë humbur fëmijet e tyre për balë disa informacioneve të rënda, se cilat e kanë të vështirë të apranojnë se fëmijet e tyre mund t'i kenë kryer ato vepra që thuen të pak të në të studio. Por mision jonë është i shenjtë, vazhdimisht e them, jemi të detyruar, të jemi transparent, të jemi të vërtet dhe të arrim në gjurmët e personave të zhdukur. Reklama rikthehemi në pjesën e dytë, uroj me shumë surpriza.
Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish dhe do të flasim për historinë e 34 vjeçarit Viktor Petroshi nga Elbasani, i cili humbi çdo kontakti me familjen nga Greqia. Ka qenë vetëm 18 vjeç dhe kanë kaluar plot 16 vite dhe familjarët ende nuk kanë një lajm për fatin e tij. Me mua në studio është babai Konstantin Petroshi, mirë se erdha. Mirë se vjeta. Është edhe Mbesa që kërkon të gjajin e saj, Anisa Petroshi, ke shëgjëruar dhe gjyshin. Përshëndetje dhe mirë se erdha. Mirë se vjeta. Sa vjeç ke qenë kur xhaxhai humbi? Ka kaluar shumë kohë, në fakt. Unë duhet kem qenë diku tek 6 vjeç e gjysmë. Por në një lidhje nga Greqia kemi djalin tjetër Konstantin, kemi Ilir Petroshi dhe dua ta përshëndes në këto momente. Ilir, përshëndetje. Përshëndetje Odeta. Jam me babain dhe mbesën tuaj në studio. Kemi sjellë në fokus historinë e vllajt tuaj me shpresën që këtë mesditë mund të arrijmë diku, të gjejmë gjurmët e vllajt tuaj. Po, shpresojmë dhe neve. Por fillimisht, për gjithë ata që nuk e njohin historinë e Viktor Petroshit, ne kemi përgatitur një material se është trajtuar gjatë historia e tij në studion e emisionit Pa Gjurmë, e ndjekim dhe rikthehemi. Rikthejmë sërish në fokus historinë e zhdukjes së 34 vjeçarit nga Elbasani, 16 vite nga zhdukja e Viktor Petroshit, familja nga studio emisionit Pa Gjurmë e kanë drejtuar gjithnjë gishtin tek shoku i tij korçar me emrin Miri. Iri u zhduk papritur nga vendi i punës më 29 gusht të vitit 2006 nga një fshat i Greqisë ku ishte i punësuar. Në telefonatën e fundit nënës i tha se do të kthehej në atë dhe, por ai jo vetëm që nuk u kthye, por ka humbur përgjithnjë nga kjo jetë edhe nënën e tij. 17 vjeç kur është larguar për herë të parë drejt Greqisë. Po, për herë të parë kishte. Viktori për herë të parë është nisën në 2005. Telefonat në fundit me ne e ka bëmër me 25 gusht të 2006. Edhe nuk e thot ne gjë, po thot e kam lënë thot vi thot nga shtatori. Shtatori 2006. 2006. Qëndroi një vit në këtë fshat dhe punoi dhe ju keni pasur kontakte. Po. Kur u largu Viktori prej aty ku ishte. E priti pronari 3 orë dhe më pas njoftoi djalin tuaj. E priti pronari. Po. Mas në orën 9, pasaj një telefonon Ilirin. I thot, këshu, i thot, i tregon, thot, vllai yt, thot, nuk ndodhet, thot, këtu ma. Pronari grek që e kishte punësuar emigrantin shqiptar prej një viti, pranoi të bashkëpunonte me policinë si personi i fundit që pati kontakt me Viktorin, pak orë para sa ai të humbte gjurmët. Nga ana tjetër, familjarët kanë bërë dhe kërkimet e tyre, kundër të tjera kanë mundur të zbulojnë lidhjen shoqërore që 34 vjeçari ka patur me një djalë nga Korça, i cili punonte në të njëjtin fshat të Greqisë. Nga studio e emisionit Pa Gjurmë është pikërisht ky person tek i cili vëllai i Viktorit, Ilir Petroshi, dyshon se mban peng të vërtetë për fatin e familjarit të tij të humbur. Unë i drejtohem, qofse ai di diçka, duhet të ta tregoj. Greqët këtu thonë, çdo gjë që di, e di ai. Pa Gjurmë bëri të mundur komunikimin me këtë person i cili hodhi poshtë akuzat e ngritura në studio. Ai thoni na si atë pa, nuk ka të bëjë ora pushim, e kupton? Po. Po mbasani nuk e pa, pa edhe na ato nuk erdhi ndan. Je larguar ditë tjetër, do të thonë në 29 gusht të 2006 zhduket Viktori, ti në datën 30 gusht je larguar. Po, ditën tjetër. Po ju për çfarë u larguat? Po pra si do një personal, vetëm ta po këtë tërë që un punoj, ja. Po? Mi thash, sa ti ke provuar në vajt, mos ti di që ato pas nuk u sukseska. Ti je pa një pasi të çëmbë, ti do të shkafan çoftë ti të stane për të gjibur ato në një një sukses. Po la, jo e sa të më të gjibur, për të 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 Jo. Me lot në sy të dëshpëruar, babai Konstantin Petroshi është drejtuar gjithnjë me një apel për ndihmë, duke ia falur çdo gabim, mjafton që i biri të jetë gjallë. Konstantin, më the pak më parë që këtë gusht djali mbushi plot 16 vite dhe u bën shumë vite që si ke dëgjuar zëri, nuk e marr një lajm. Udeta, ju faleminderit për emisionin. Shumë, se ju po bëni punë shumë të madhe për ne. Falenderoj edhe ne, për besimin që ke. Vetëm tek ju kemi shpresat. Edhe inshallah do Zoti, inshallah do vijë ditë dhe për mua, e për gjithë familjen time. Që ajt dali krashi kësaj ngjarje. Konstantin, gjatë kësaj kohe që edhe ne nuk kemi qenë në transmetim, ju kërkimet i vazhdoni nga ana juaj si familjar, por dhe Iliri vetë në Greqi. Ju kanë mbërritur ndonjë lajm, ndonjë informacion këto kohët e fundit?
nuk kemi marrë asnjë lloj lajmi, asnjë informacion, hiç fare. Nuk kemi marrë. Vetëm se çdo ditë për shembull që kalon, mendja aty rrije gjithmonë që inshallah po do dalni diçka. Edhe kur takohem edhe me shoqërinë, më pyesin, ke marrë në lajm për djalin, më thonë mua. Them jo, e vërteta. Pse, dersa s'kam marrë, qysh them unë, kam marrë. Nuk kam marrë as i të vërtet, as i lajm. Edhe këtu, për mua këtu, do të bëjmë anën banë gjithë ata që e kanë pa. Në qofë se ata e kanë pa, diku, për shembull. Në fakt, Pajgjurmë është dritarja e duhur, ku bëhet thirrje për të gjithë teleshikuesit që kush e ka parë djalin tuaj, por jo vetëm djalin tuaj, çdo të humbur të lidhet me redaksin tonë. Dhe ma më vjen keq që e vetmja foto që ju dispononi është kjo e djalit. Po, kjo është. Nuk ka foto tjetër. Kjo foto është. Ha. Ka qenë i vogël në këtë foto? I vogël ka qenë. Sa vjeç, praktikisht, ka qenë kur ka shkrep për këtë foto? Këtu ka qenë ke 16 vjeç. 16 vjeç? Po, 16. Se 17 ikuaj në qeshor të vitit... Kur mbushi 17 vjeç? Të vitit 2005. Dhe në 2006? I kishte mbush 17 vjeç, kupton? Po. Edhe iku në qeshor të 2005-ës. Po në një vit atje, mas një viti të datës 29 gusht, pa. 2006, për herë të funit që data 25 gusht, për herë të funit. Edhe kur erdi 29-ta, erdi lajmi keq. Që djali nuk ishte? Djali hum. Edhe prej asaj dite, e deri më sot, nuk dim asnjë gjë. Asi tre, fare. Por Iliri, djali tjetër, zbuloi që personi i fundit që kishte kontakte me Viktorin ishte pikrisht Miri Gjini. Po, Miri ka qenë, si thush, ka qenë si vlla me djalin tim, aty. Edhe çdo gjë, për shembull... U njohon në emigracion dhe ishin bashkë me njëri tjetrin. Po, ishin afër, ishin shumë afër. Po. Ishin shumë, në më thënë, edhe pranari, thoshte që sa herë thoshte unë që vinje këtu, thoshte, e gjenja shqiptarin, thoshte, e gjenja të me djalin me vllantat, i thoshte Ilirit. E gjenja me vllantat, thoshte. Dhe kur humi Viktori, më nesmet, kishe ikë dhe ky. Thashon, po pasanik bashk, thashona, pasanik bashk. E qartë. Por kjo nuk ndodhi. Ju arritët të ta zbulonit Mirin. Ndërkohë kemi Ilirin. Ilir! Ndërkohë ju keni arritur të zbuloni në përmjet pronarit të vllaj që personi fundi që ka pasur kontakte me Viktorin ka qenë Miri Gjini, ku ai ka reaguar për studion e emisionit Pajgjurmë dhe ne e kemi pasur dëshmin e ti. Po, nga anë e pronarit që ka punuar Viktorin, unë e zbulova, me shumë mundim e zbulova, nuk e zbulova se e gjeta Mirin të nesmen atje për parë. Po, me ato që fletë Miri, mua nuk më bindë për asë një fjalë që fletë. A i ka deklaruar për studion e emisionit Pajgjurmë, nuk e ka mohuar që nuk e njinte Viktorin, ka treguar që e ka njohur Viktorin, ka pasur marrëdhënie të mira, por që nuk kishte asnjë lloj informacioni se ku mund të kishte përfunduar vllai juaj në atë kohë. Ne ju vëmë në dispozicion. Po, Ilir. Është e pamundur që nuk di Miri asgjë, sepse në momentin që vllai im humb kontaktin, bie telefoni. Të ndërpres për disa çaste Ilir, por na bie telefoni në studio, uroj që të jetë informacion pikërisht për Viktor Petroshin që ne po prezantojmë në këtë momente. Alo, përshëndetje. Dhe më ra linja. Ndërkohë, personi që na mori, nëse ka një informacion, le të na rimari sërish në telefon. Ndërkohë, po Ilir. Po, Deta. Në moment që vllai im humb kontaktet dhe më marrin ato pronarët grek, më marrin telefon, që nga ora nga ora 6 që kanë qenë ato në stall, 6:30 mazdite, edhe deri në orën 9, vllai mungonte. Mirë, nga ora 2
nga ora 2 dreke, si kanë dërguar ushim për të ngrënë drekë, ka qenë atje. Më thënë, nga ora 2 deri në orën 6, vllai është larguar mbas ditën. E qartë. Edhe Miri largohet po atë natë. Ajo është që neve na ve, shumë kjo detyrim që ka bërë ai, shumë që është larguar shumë shpejt. Ndaj ndryshojmë edhe grek që janë atje që na kanë informuar, ato thonë çdo gjë që di e di Miri. Ilir, është 100% që e di Miri. A ke komunikuar ti me Miri Gjinin pas emisionit pa gjurmë, sepse ne i kemi shkëmbyer numrat, ua kemi dhënë edhe Mirit, por edhe juve, numrin e Mirit, po? Unë kam patur një komunikim në WhatsApp me Mirin, po? Ku ja kam shpjeguar të gjitha dhe më ka thënë që unë nuk e dija që jam personi kërkuar në Greqi që është bërë një gjyq për mua atje. Nuk ka pasur djeni dhe informacion? Po, nuk ka pasur djeni. Po, akoma ai gjyq është bërë formal. E qartë. Ka pas dëshmitar, po nuk ka patur fakte. Edhe ai gjyq është bërë formal, po jo se Miri Gjini për ato që më foli mua, nuk besoj asgjë. E kuptoj. Ndërkohë dua të pyes pak Konstantinin. Gjatkohës që ti ke folur me djalin në 2006, nëse të kujtohe, sepse shikoj shumë e largët, e ka shprehur ndonjëherë pak kënaqësinë se nuk ndihesh mirë në atë fshat të Greqisë, punën që bënte, ka shprehur pak kënaqësira që donte të largohej? Ai kishte dëshirë që të kthehesh të vinte në shtëpi. Të rikthehesh në Elbasan, po? Edhe unë i pata thanë që kur të mërzitesh, hajde, i pata thanën. Hec, në shtëpi, i pata thanën. Kjo ishte ja 2 muaj më përpara. Sa të humbiste? Sa të humbiste. Po? Pastaj, mas 2 muajet, e ndryshoj mendjen. Tha, unë nuk vi. Nuk do kthehem? Po, nuk kthehem, tha, nuk vi, tha. E po, thash unë, ti e di, i thash unë. Edhe kështu që ai e kishte mendjen për të ardhur, më vonë pastaj ni, nuk e di se pse ky ndryshoi mendje. Nuk vi. Nuk vi. Ilir, se ju keni qenë afër vllajt dhe shpesh herë shkonit dhe e vizitoni, se edhe ti në atë kohë jetoje në Greqi me familjen. Ndërkohë ai rrogën që merrte e mbante vet apo a dorëzonte juve? Rrogën që merrte, neve kemi bërë një tërheqje në mars. Po. Mbasi vllai kishte filluar punë në Korrik edhe në mars, kemi bërë një tërheqje të parave, i kam dërguar, i kam dhënë babait të lekë. E qartë. Ilir. Edhe tërheqje tjetër të pagesës e ka marrë masi ka ikur vllai, që ka humbur. Që ka humbur. Pra ai nuk i menaxhonte vet lekët e tia, e kuptoj. Jo, nuk i menaxhonte, nuk ka pasur para nga puna që ka punuar. Nga puna që ka punuar. Ju keni qenë vllai i madh dhe gjithnjë jeni kujdesur për Viktorin. E kuptoj këtë gjë. E keni menduar ndonjëherë që kjo kujdesje që ai punonte, por asnjëherë nuk e merrte rrogën vetë, si menaxhonte këto para, e ka mërzitur dhe e ka detyruar të largohet, të ikin në këtë lloj forme? Pra, ka shprehur shqetësime që ju si vllai i madh mund ta keni kuptuar? Jo, teta, nuk ka qenë fare shqetësim kjo, se me marrveshjen e atij ka qenë kjo që këto para do e marrësh, do dërgosh babait në Shqipëri, edhe ti kem atje, ti kem kursime. Qartë. Kursimet e veta. Ja pa ta thanë unë vetë. Po. Ja pa ta thanë me gojë. Po, Konstantin, po. Që mos e mërzit, se lekët janë, i kam unë, po janë tujt, i pa ta thanë. Lekët i kënë bankët, nuk po të shfrizohen lekët. E qartë. Po. Jo, por ndoshta në atë kohë, e bëj këtë pyetje se ka që vetëm 18 vjeqë, ende i ri. Po. Dhe ndoshta kjo pjesë e ka bërë të ndihet jo mirë dhe është larguar. Do me ne keni menduar ndo njerë të gjë? Do thëmë edhe diçka për... Jo, po ju pyes për të dëgjuar dhe opinionin tuaj. Këta ja pa të sjarun ati, pa të thënë që lekt... Kishit të rënd dakord. Janë të tujt lekt. Po no, lumë shenë krat, se lekt i ke... I ka babi me librez, po janë tujt lekt. Pra, ju kishit të rënd dakord që lekët, a i do i silte në Shqipëri dhe ju të aruanit këto kursime. Ilir, por a... Do të thëshë edhe diçka tjetër, Konstantin. A i shoku, Miri Gjini, i ka thënë këshu, që ik për këtu, se nuk paguesh mirë këtu, i ka thënë.
ik gjen e vend tjetër, se nuk pagohesh mirë. E qartë. Po. Edhe ky e kishte, edhe ky e kishte qefin që të largohesh. Kishte dëshirën. Donte, kishte dëshirën që donte të largohesh. Brenda Greqisë të qëndronte, pra të largohesh nga ai fshat të shkonte në një vend tjetër të Greqisë apo edhe jashtë Greqisë. Po gjente një lek më shumë. E qartë. Do të luftonte që këtë merrte më shumë të ardhmë. Ta ka konfirmuar vet Viktoria apo e ke mësuar? Viktori vet. Çfarë i tha Viktori që ndoshta edhe mund të largohem? Edhe mund të largohem, tha sepse tha, edhe ky, domthonë kush ta ka thënë këtë? I thash unë. Po ja tha mund thotë edhe ky shoku këtu tha që kam këtu. Pra që jep të sugjerime. Ti punon për kaq lek, tu mos punon për kaq lek. Ik gjen në vend tjetër me lek më shumë. E qartë, e kuptoj. Ilir, por tek ju e kishte shprehur këtë gjë vllai? Që ndoshta nuk ishte i kënaqur me pagën, punën që bënte aty. Kishte kërkuar që të largohej? Nuk më ka thënë asnjëherë që donte të largohej. Me pagën tash i pagë ult, ishte pa dokumenta në Greqi. Ato ja pam sqaruar që nuk mundesh dot që të marrësh lekë më tepër. E qartë. Se nuk je Ilir. Ilir dhe Kostandin. Në fundjavë, unë ju telefonova të dyve në orët e vona të natës. Po. Besoj që nuk je trembur kur të mora telefon. Ashtu është, faleminderit shumë. Unë ju mora dhe ju ftova në program. Çdo orë, edhe çdo ditë, për këtë unë nuk mërzitem fare. I lumtur edhe i nderuar është ai që mua mbi lajm për djalin. Në fakt ishte ora 22:30 minuta, mos gaboj. Asnjë ditën fare unë. Edhe kam në telefonin tuaj edhe Ilirit në Greqi. Ju telefonova dhe jemi sot në këtë transmetim live, sepse kam bërritur një dëshmi për Viktorin, për djalin tuaj. Ju faleminderit shumë. Një zonjë nga Greqia kishte parë në kanalin tonë në YouTube emisionin Momenti që ne kemi trajtuar Viktor Petroshin dhe më njëherë na shkruaj ti në rrjetin social Facebook të emisionit Pa Gjurmë. Regjia do na ndihmoj më njëherë me këtë komunikim, un jam transparente. Përshëndetje zonja Odeta, jam një zonjë që jetoj në Gjermani. Dua të them se kam një person këtu afër që ngjan me Viktor Petroshin. Ngjan aq shumë, por ai sjep detaje shumë. Doja të pyesin një herë vllain e tij, a ka probleme Viktori kur flet? I flet fjalët, domethënë sakt, ai punon natën në një fast food, besoj. Emrin tim ose bëni publike dhe hiqeni më një herë tani ju lutem këtë çatim që un kam patur. Kjo zonjë na dërgoi pikërisht këtë mesazh. Dhe un sapo e lexova. Ndodhet në Greqi? Jo, Gjermani. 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 Në Gjermania. Un telefonova më njëherë këtë zonjën. Që në momentin që më dërgoi këtë mesazh, un dua të ruaj të dhënat e saj. Dhe zëri realisht është zëri koleges Elda Lamja, për mos ta identifikuar zonjën në fjalë. Ajo nuk donte që të bësh fare publik. Kështu që ta dëgjojmë në këtë moment dëshminë saktë, atë bisedë telefonike që ajo realizoi me mua dhe të gjitha ato që ajo më tha atë natë. E falenderoj shumë me gjithë zemrën. Elda Lamja na i sjell pikërisht në këtë video. Ju lutem. Unë e njoh mirë këtë person. Prej disa kohësh ai jeton në Gjermani. Unë kam parë emisionin Pa Gjurmë kur babai dhe vëllai kanë folur për Viktor Petroshin. Personi që kam takuar në mni ka një gjashmëri të madhe me Viktorin që ju kërkoni. Me sa mbaj mend, ai ka humbur në Greqi, por unë e kam parë këtu në Gjermani. Ai nuk flet shumë me shqiptarët dhe punon natën në një dyqan fast foodi. I fola një ditë duke e përshëndetur dhe nuk më foli fare. Të gjithë shqiptarët thonë se ky person nuk flet me njerëj. Prej shtatorit të këtij viti, unë e has në zonën ku jetoj bashkë me familjen time. Flet shqip dhe është 100% shqiptar. Për këtë jam e sigurt. Ngjashmëria me foton që ka dalë në emision është shumë e madhe. Dyshoj se është ai. Personi në fjalë nuk është më i madh se 35 vjeç dhe unë e kam parë nga afër. Ka një problem tek pjesa e buzëve. Në pjesën e të folurës sikur has probleme. Unë do ju premtoj që do ju sjell një foto të këtij personi dhe uroj me shpirt të jetë Viktor Petroshi. I dashur Kostandin, e kuptoj që u preke, se pas 16 viteve të dëgjosh një dëshmi që djali është në këtë jetë, është shëndoshë e mirë dhe zonja na tregon se ndodhet në Gjermani, është një dritje shile që është ndezur.
E falenderoj shumë. Shumë falenderit. Do shta ka përfunduar aty? Nga Greqia mund këtë udhëtuar dhe ka përfunduar në Gjermani? O dhe të themi gjak shumë. Ky nuk pati lek. Me qa shko në Gjermani këtë? Nuk ka ikë vetë në Gjermani. Ilir, ju e dëgjuat, ju lutem dëshmin? E dëgjova. Zonja na telefonoi dhe konkretisht ajo ka folur me mua dhe më tregoi të gjithë këtë histori që ajo dinte me këtë person që kishte takuar në Gjermani dhe ajo tregon që ka një ngjashmëri shumë të madhe me Viktorin, personin që ajo ka hasur në zonën ku jeton. Por ajo tregon që ai ka një problem te pjesa e sipërme e buzës dhe un dua t'ju pyes për këtë gjë. Ka pasur në një problem Viktori? Po, po Ilir. Po. Ka patur problem, po tani kanë kaluar dhe 16 vite, nuk e di se çfarë mund të ketë ndodhur. Ndërkohë Regia ma nxjini edhe një herë foton e Viktorit. Shenjë fytyrë nuk ka pasur. Nuk ka pasur. Vetëm një shenjë foton e Viktorit. Pun ke faqja. Ndoshta tek fotoja që kemi, sepse nëse do ta zmadhojmë ne humbim cilësinë, te pjesa e sipër me buzës dhe unë te kjo foto kuptoj që ka diçka. Te kjo foto, ndoshta dhe gabohem, prandaj ju kam në këtë studio që ju të ma konfirmoni këtë gjë. Anisa, se ti nuk e mban mend imazhin, por faktisht më kanë thënë për këtë nishanin që ka në anën e djathtë të faqes. Të faqes. Te pjesa e buzës nuk dallon në foto, po. E ka si këtu drejtë ka nishanin. Ka nishanin. Po besoj se do ishte mirë që të merrte më shumë detaje. Zonja na premtoi që do na sillte një foto. Të foto ose dhe video, domethënë ti shikosh më qartë, domethënë se dhe foto ja ndonjëherë keq interpretohet. Është qartë. Ilir, ti më ndjek live? Në moment unë nuk shikoj asgjë. Nuk shikon asgjë. WhatsAppin e ke hapur? Po. Do dërgoj tani një foto në këto momente. Dhe Konstantin, zonja na ka sjell foton e personit në fjalë. Do kthehemi nga monitori. Por para se ta nxjini regjia, më lejoni lutem t'ia çoj në kor rekorde edhe vllajt. Po e bëj gati foton, Ilir, të kërkoj shumë djes. Regjia nxjerr një foto në monitor, për ta parë babaj. Ilir, ta dërgova. Konstantin. Mu nuk më gjanë. Ky është personi që zonja dyshon që mund t'jetë djali juaj. Më jepni dhe foton krahasuese, ju lutem. Ilir, po i shikon fotot? Po, po i shikoj. E di pse nuk më gjanë, njëherë ke balli, e ka ballin 4 orë, aji. Edhe hundën e ka këshu, kurse Viktoria e ka hundën pak këshu, pak si më lartë. Aja ka poshtë hundën edhe ke balli, nuk më gjanë. Ilir? Jo, nuk dëshoj që ti kjo foto. Nuk është aji? Jo. E ishin foton regjia. Po kështë nuk është pytër këtë person për shumë se nga është? Është nga Shqipëria dhe nga zona Elbasani dhe është shqiptar dhe jeton për vitesh në Gjermani dhe zonja tregon që nuk ka raporte fort të mira me emigrantët në Gjermani. Por, ajo dyshon që mund tjetë Viktor Petroshi. Duke u nisë gjithë një nga fotot që ne kemi shfaqur dhe një gjashmëria. Për irë se vërtetës u kur e pashtë të foto,
më ngjajti sikur ishte Viktori. Po ti thua se një shqiptar ai atje që bisedoi me atë. Po gjësinë e bën publike dhe un jam shumë e sigurt që ky person do njoftohet, do ketë të tjerë emigrantë gjermani që na ndjekin në këto momente dhe do na ndihmojnë për ta identifikuar. Do shta nuk është Viktor Petroshi. Ose do sugjeroj edhe këtë pjesën tjetër, duke qenë se ai është në punë, mund të bashkëpunojnë me kolegët e tij që mund të ketë aty, domethënë fast food, dhe ata mund të fillojnë t'i bëjnë pyetje që të duket komplet e natyrshme si bisedë. Mos të vit ndikush i huaj, domethënë që të flas me të, se mbasi prandaj nuk shprehet. Por jam i sigurt që shumë shpejt do ta identifikojmë këtë person. Nëse kemi të bëjmë me Viktor Petroshin, por ju sa e pat, krasuat hundën pjesën e ballit dhe më that që nuk është ai. Po. Mund të kenë gjashmëri, por ju e njihni mirë djalin tuaj dhe nuk është Viktori. Nuk më duket. Ose të verifikoj pjesën e nishanit. Shumë vite kanë kalu faktikisht. Shumë vite kanë kalu, por ama pjesa, domethënë e fytyrës nuk ndryshon aq shumë. Nuk ndryshon aq shumë. Se shifë si e ka balin. Po të krasu se regje, lutem dhe njerë. Po? Edhe ke veshët, që si ka veshtaj? Te vetullat më duken se kur janë njësoj dhe të kuj forma e syve. Kuj ka veshët matë në ledhur, a i karu si ka veshtaj. Ke veshët. Do shta Anisa tha që një foto dhe na gënjen dhe është rëndësishme të kemi një video për ta parë qartë imazhin e personit që ne dyshojmë, por jam e sigurt, Konstantin, që ne do ta identifikojmë dhe shumë shpejt do ta kemi. Jam i sigurt nga emigrantët do na ndjekin kanalin tonë YouTube, do na ndihmojnë për ta patur një numër të këtij personi që ne dyshojmë që mund të jetë pikërisht Viktor Petroshi dhe heqim regjia foto, ndërkohë Ilir. Po. Edhe pse do doja që mes ditën e sotme ta mbyllja me lajme të mira për vllajin tuaj. Ndoshta menduam si gazetar që kjo foto ka një ngjashmëri dhe ndoshta mund të jetë vllai juaj. E mbyll me një mesazh për gjithë ata që po na ndjekin në këto momente. Po tani kanë kaluar 16 vite dhe tashi nuk ma mendja, unë nuk dyshoj që tjetë kjo person vllai. Po ato njerëz që janë atje afër do ta pyesin nga ka origjinën. Si ka artë Gjermanisit, për shumë të gjenë të gjitha rrethana. E qartë. E qartë, Ilir, do mundohemi ta zbulojmë sa më shpejt këtë gjë. Unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje, sepse e shikoj që ti je në timon dhe ke ndaluar, je në orajin e punës. Të falenderoj. Falenderoj të përshëndes. Asë problem fare. Mënderi që më deta dhe juve. Mbetemi në kontakt, Ilir. E dashuranisa, për e rëtë parë, vjenë në studion e emisionit Pa Gjurëm. Një thirrje, një mesazh, nëse Viktori xhaxha juaj është në jetë, është ndoshe mirë. Unë falenderoj shumë zonjën që ka sjellin këtë informacion. Shpresoj shumë që të jetë i vërtetë se ne lajme pozitive kërkojmë. Po më ngjan një çike çuditshme kjo pjesa që të jetë larguar dhe të mos ke gjetur asnjë formë kontakti, duke qenë se ai dhe në momentin kur u deklarua i zhdukur nuk kishte marrë sendet e tij personale me vete, që të mendosh që ai është larguar. Po si do qoftë, mendoj se çdo lajm që vjen nga njerëzit është pozitiv dhe falenderoj shumë si atë, si ju dhe stafin tuaj. Konstantin, e kuptoj që je prekur. Po tani, zemra babës është shumë e dhimbshme. Krahasi i fëmisë. Përkullet shumë, po me gjithë atë, do marrim forcë. Do marrim forcë. Unë falenderoj zonjën, falenderoj edhe gjithë shqiptarët që bin informacion. Tani, është e vërtetë, është e vërtetë, duhet gjinë, për shembull, kjo vërtetësia. Në kërkim të vërtetës. Duhet studiohet shumë vërtetësia. Jemi dhe ne. Sepse unë edhe aty ke pjesa, për shembull, e fytyrës, po si i ku ky, ku e qoj këta atje? Nailer, Nailer neve në dorë për ta identifikuar këtë person. Se kjo nuk ka pas fare lek. Për të mësuar se kush është ky person. Pa. Unë ju falenderoj që u pata në studio, do mbetemi bashkë në kontakt, uroj dhe shpresoj që unë ju falenderoj. Të vi lajme të mira. Në momentet shumë. E fundit më bie sërish telefoni, sepse duhet të bëjmë mbylljen, por do ta ngrej edhe këtë telefonat me shpresën që mund të kemë lajm. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, po, më tregoni. Mos ma mbyll telefoni, Konstantin. Hajde të lutem. Është për ju kjo telefonat. Mos ma mbyll telefoni, të lutem. Mos ma mbyll. Do të kaloj më një herë babain.
23 për foton. Po. Mos ta japim publik, ne bëjmë mbylljen. Për çdo lajm dhe zhvillim ne do jemi nesër live ora 15:30 këtu në Report TV. Mirupafshim.